Të dashur shikues, tani është koha për bisedë. Do të shpalosim detaje për ekspozitën gjatë gjithë kësaj kohe bëhem, që hapet së shpejti në Hajde. E që njëherësht është edhe ekspozita e tretë personale e artistës shumë të veçantë, Renea Begolli. Gjithçka nga organizimi, por edhe koncepti të kësaj ekspozite do të na tregoj vetë krijuesja, pra që është Renea, por që fillimisht unë po ju uroj mirëseardhje. Përshëndetje Renea, është shumë kënaqësi me të pas këtu në Ekspres. Përshëndetje Lea, gjithashtu. Pra më 9 qershor po vjen me ekspozitën tënde të tretë personale, e cila hapet në hapësirat e Fondacionit Hajde në Hotelin Grand. Tregom pak për gjithë këtë procesin e punës, si të ka shku gjithçka në përgjithësi dhe ai gati për me i prit mysafirët. Jemi në proces të instalimit, kështu që pothuajse është gati, edhe veç tash ka ne detajet në hapësirë. Fatmirësisht kena pas kogja shumë kohë dhe kemi ndërtu kështu bashkëresh me ekipin e ekspozitës. Kemi qenë kogja prezent në hapësirë në ndërtim, pothuajse është gati. Kjo është një ekspozita, është një projekt që u mbështet për Ministrisë të Kulturës, edhe në puna të ka fillu që kogja një kohë, edhe në punimet që 2-3 vjetë e fundit, do me thonë janë të ndërtu kadale, prej ekspozitës të kalume që e kom pas në vite, para 2 vitesh, veç se pa ta vazhdu me punë të reja dhe veç me zhvillu matutje koncepte, kështu që edhe kjo ekspozit vjen si një farë zgjatimi i hulumtimit për temë të diplomës që e kom bo që lidhet me idejën e trupit edhe me idejën e ndërlidhje saj me ekologji edhe me memorje. Edhe tash gjatë këtij viti ma intensivisht bashkëpunim edhe me kuratorën e ekspozitës Anjulia Kabashin kemi qenë duke punu për me konceptu edhe me përshtat me hapësirat e Hajde Foundation që është në katin e 6 në Grand. Kështu tani edhe ekspozita ka u ndërtu matutje dhe ka marrë formën finale duke qenë në raport edhe në komunikim edhe me hapësirën e Grandit. Për mu është i raport që ekspozoj në Grand, kështu që për mu ka qenë këgja interesant me mendu qysh me përshtatash veprat edhe idet në atë hapësirë. Po në përgjithësi, çfarë mund të pres publiku në këtë ekspozit? Ekspozita ka veprat të ndryshme të mediumeve brenda arteve vizuele. Fillon me piktura, edhe tani kalon në video, në instalacione, në vizatime. Qyshe kemi konceptu ka shumë histori të shkurta mrena ndi ekspozite dhe kemi ik pak asa idejës të vendosjes një fillime edhe një fundi. Do me thonë, historia mrena ekspozitës është jo lineare edhe ka shumë tregime mrenda si personale po edhe pyetje tjera që zhvillohen. Edhe në thelb ka të bëj me idejën se qysh na si qeni jemi të ndërlidhuna me njona tjetrën, si njerës, po njëjtën kohë edhe me specie tjera. Edhe për qatë arsye edhe ekspozita është në ndërtim. Edhe ideja dhe titullit gjatë gjithë kësaj kohë bëhem, ka folë për qëto tranzicione edhe qëto lidhje ndërmjet qenjeve, edhe për qatë arsye edhe lidhjen tonë me mjedisin edhe qysh natyra dhe kultura ndërveprojnë, nuk janë dy aspektet të ndamet. Pak ndërsa idetë tona qysh na e shojnë botën edhe në komunikim edhe me Anylën, jemi mundu me i transmitu në vepra, edhe këto tani ndahen në hapësirat të ndryshme brenda Grandit edhe po paka shumë kjo është ideja, ka vepra të ndryshme edhe jemi mundu që sa ma format të ndryshme brenda ekspozitës. Edhe është edhe një vepër që ka me qenë në ndërtim, do me thonë ekspozita teknikisht nuk është e kryme, po është duke u bë gjatë kohës sa është e hapën, sepse kemi dasht me punu në qëtë ide që sendet nuk fillojnë edhe nuk mbarojnë, po e në gjithmonë në zhvillim edhe gjithmonë në transformim. Edhe njona për veprave të ekspozitës ka me qenë të u transformu edhe unë ka me qenë prezente në hapësirë edhe me punu në të gjatë kohës sa ekspozita është e hapën. Kjo paka shumë është edhe mesazhi që ke dash me përcjell përmes këtyre punimeve që ke kriju, apo jo? Po, unë mendoj që kujdesi edhe ndjeshmëria ndaj njëri tjetrit është diçka shumë e rëndësishme edhe ka qenë mënyra që unë e jetoj jetën edhe në njëjtën kohë që u qas në artit. Nuk e shoh shumë të ndame pri mënyrës që unë mendoj edhe veproj. Edhe në qatë qasjet njëjtë kemi dasht edhe
në ekspozit, me vepru edhe me mendu, edhe qaj lidhje që unë ndi, edhe kujdes që du me shprej ndaj sendeve tjera, është njëjtë në mënyrë që ka përdu me paraqit edhe për mes veprave. Edhe ka shumë trupa që paraqiten aty që veç eshten këtë pyetjen e ma shumë se njerëz edhe qysh transformohen që ato trupa edhe veç ideset armës dhe teknologjisë. Ka dhe më thonë shumë në tema mrenda ekspozitës, për që atë arsye edhe se cila hapësirë ndahet si tregime të vogla që ndërlidhen me njëna tjetrën edhe kalojnë në histori të ndryshme mrenda ekspozitës. Duket mjaft interesante në fakt, por ti edhe njihesh si një artiste që guxon, por edhe që i ke temat i trajton mesazhet janë shumë domethënëse në ekspozitat e tua, por edhe i lidh ngushtë me realitetin. Ndoshta edhe me temat aktuale dhe këto, apo jo Renea? Mendoj që nuk mundemi me unda prej jetës që jetojmë çdo ditë, edhe për mu që ato janë ndikimet kogja ndaja në mënyrën që unë i perceptoj edhe disa për pjesëve lidhen në memorje personale që mundona me i kuptu, me një farë forme edhe qysh dhe lidhe me idenë se qysh trupi mbahen mend, njëjtën mënyrë edhe qysh na i perceptojnë asanet, edhe në atë formë edhe qëto realitetet që na i ndërtojmë si individ, ta shumë mundona si artiste me gjithë një mënyrë tjetër për mes artit me i kriju. Kështu që është një farë ekspozime që ti je në raport me punën që po e krijan, sepse janë punë personale në fund të ditës që ti po i qetë para një publiku tjetër. Po mundona mos me ikë për realiteteve dhe me qëto ide të paktën qysh unë isha me qenë si pjesën e bisedave ma gjona edhe përshkak se me arti është një pjesë ku ti në publik mund është me diskutu për këto tema atëre. Për mu është një hapësirë e rëndësishme ku mundën mu diskutu këto dhe pse jo për mes veprave njerëz me një diçka. Sigurisht. Po, në fillim të bisedës e përmende pak edhe kuratorën e ekspozitës, që është Anyla Kabashi. Doja di pak edhe për bashkëpunimin me Anylën. Si ju ka shkuar gjithë procesi i punës juve dyjave bashkë? Me Anylën është shumë kënaqësi me bashkëpunu, se njihemi që një kohë dhe nuk është bashkëpunimi jonë i parë, është bashkëpunimi jonë i parë në raportin e onë artiste Anyla kuratore, mirë po kemi ndoa shumë shpesh idetë me zvetje dhe kemi hullumtu bashk në raport me historinë e artit edhe në raport me qysh bisedohet për art edhe qysh krijohen veprat edhe veç është një bashkëpunim i vazhdueshëm edhe për mu ka qenë me rëndësishme me pas dikon që për një me më nje edhe ma kupton punën edhe më ndihmon me pa punën tem në mënyra që në nështë ta nuk mri me i pa. Edhe për këtë arsye ka qenë kogja një bashkëpunim i afërt në mënyrën qysh po e ndërtojna historinë e ekspozitës edhe qysh po punojna me hapësirën e ekspozitës. Edhe është veç një bashkëpunim i vazhdueshëm edhe joni edhe më ka ndihmu kogja shumë në këtë proces të ndërtimit të ekspozitës. Ajo është me rëndësi. Po, diçka edhe shumë e veçantë është titulli që ka ekspozita. Çfarë fshihet pas këtij titulli? Dhe kush e ka përzgjedhur si titull? Po, edhe titulli ka qenë në formë të bashkëpunime, ne gjithmonë për që pa ta vendosme mbajt ekspozitën, me njëherë në mendjen teme ka qenë Anyla, personi që ma kish kuru, sepse na veç se kemi qenë në bashkëpunim të vazhdueshëm edhe kemi qenë në diskutim për idetë e praktikave feministe dhe ekofeministe dhe qysh ato ndërlidhen në art. Edhe tu ndërlidh me idenë e ekspozitës edhe idenë e transformimit me një farë forme. Tani kemi mrite te titulli e ekspozitës gjatë gjithë kësaj kohe bëhem, sepse flet për këto proceset e ndërlidhjes edhe të vazhdimit, që edhe në një farë forme edhe unë kur të shoh punën tem, e shoh gjithmonë si në transformim edhe nëse është vepra njëjtë, nëse e shoh mas një kohe, e shoh ndryshe, edhe për këtë arsye edhe na si individ gjithmonë jemi të ndryshuar edhe çato ide me një farë forme
jemi mundu me ka me një titullë shumë e vështirë, ka njëherë me qitë fjallë. E për që atë arsye edhe kemi lonë kështët si një proces ma shumë ekspozitën, ma shumë se sa një diçka të preme edhe përfundimtare. Po përveç Anylës, a ke pasur të tjerë bashkëpunëtorë ose njerës që i ke pas prapa kësaj pune, ndoshta edhe që të kanë ndihmu me e sjellë në jetë këtë ekspozit? Po, gjithsesi është një ekip i ngushtë që unë veç se vazhdoj me bashkëpunu. Tematikisht, e që shë thash, ka qenë një farë vazhdimi i temës o diplomës të masterit që unë e kom bo në Fakultetin e Arteve me mentorim të Zake Prelvukaj, edhe tani që ajo ide ka vazhdu, edhe unë veç se të më thonë kom pas një, për mu ka qenë edhe një knatësi shumë e madhe me bashkëpunu edhe me njerëz tjerë, edhe kom marrë ndim si ka aspekti i pajisjeve, si ka aspekti i ideve, si me ndërtim të ekspozitës është një ekip shumë i mirë edhe për mu është shumë inspirues, ky ndërveprim nuk është diçka se veç unë jam të kriju, po është një bashkëpunim ndërmjet shumë njerëzve që bën të mundun këtë ekspozit. Po ta përmendim pak edhe një ngjarje tjetër mjaft rëndësishme tënden, pra ti ke qenë edhe fituese e projektit Artistët e së nesërmës. Ky çmim në fakt ka dërguar edhe në New York. Dua di pak për këtë eksperiencë tënden. Si ka qenë? Definitivisht shumë do me thonë se dhe veç të ardhë prej Kosovës edhe për një kontekst i kretë ndryshe prej jetës që bëhet në Amerikë, pak është je shumë e distancume, për mu ka qenë një eksperiencë shumë intenzive edhe veç kom pa shumë edhe kom përjetu shumë. Pjesë të veprave do me thonë disa që i kom kriju gjatë rezidencës në New York vitin e kalum kanë me qenë pjesë edhe ekspozitës tash, edhe që është njona dy vepra që reflektojnë këtë përjetimin tëm atje. Po, ka qenë shumë knatësi e madhe me fitu mas pari çmimin edhe besoj që më ka ndru pak si njëri ajo eksperienca atje, po. Për mirë besoj. Po, veç je ekspozuve në një sistem që është shumë ndryshe, edhe veç e sheq sa ndryshe janë sende në botë, edhe kështu që është mirë me dalë ka njerë prej krejt, që ka është të njoftën për ty edhe veç me pa. Dorësa realitetit për të qëmërisë? Po, definitivisht sa të ndryshme në realitetet, edhe që ato e kom përjetu në mënyrë shumë interesante, edhe veç kom reflektu shumë, edhe më ka inspiru shumë për me i pa në shtasane ndryshe. Edhe më konë ma e kujdeshme edhe ma e vëmendshme për shumë sende. Edhe në vlerësu në shtasane që ka i kam edhe këto. Që është edhe ajo shumë e mirë, kur nuk je ofër edhe ki një distancë, në shtatë bënë me i vlerësu. Ako ma më shumë gjërat. Definitivist. Po dhe vend yt, mbetet vend yt, kështu që... Definitivist, për që ato është mirë me shku edhe më këthi. Po, e vërtet, me ja ditë pak më shumë vlerën. Po mirë që artistët si ti vinë dhe kontribojnë këtu në vendin tonë. E the që je inspiru, goxha, po besoj që keq ka me e sjell edhe për publikun këtu tek ne. Po besoj e ke mendu ndoshta ndonjë plan tjetër, ndonjë ekspozit, ke diçka në mendje pas kësaj? Cilat janë planet, apo nuk po dërë me i përmendje? Për momentin, prioriteti e më ka qenë ekspozita. Për shkak se është një përgjithësi, kur është sidomos ekspozit personale, ki me kriju shumë vepra. Edhe kjo periud ka qenë kogja intenzive, dhe më thë mu ka do është kogja shumë vepra të reja me kriju. Po puna jeme është gjithmonë në vazhdim. Me Anylën vetë se kemi qenë du bashkëpunu në një projekt tjetër, një hullumtim që pritet këtë vetë me u publiku në bashkëpunim me galerinë kombëtare, kështu që ajo është një punë tjetër që është jo artistike, është ma shumë hullumtuse për që ka të bëj me trupin edhe vepra të bazume në trup në Kosovë. Edhe na e kemi mbledh një hullumtim që ajo është kështu diçka që pepres, për të jasaj veç projekte tjera janë në përpunim edhe gjithmonë në vazhdim.
po hala, për mu prioritet ka qeni herë kjo ta është ku përshëndon të shohim. E vërtet. Qka po dalë. Faleminderit shumë Renea që ishe me ne këtu në Ekspres, ishte shumë kënaqësi, unë të një edhe kështu personalisht, kështu që je gjithmonë e mirëpritur këtu në Ekspres. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë, e ke shumë kënaqësi. Faleminderit ty.